Tu jemi që të gjithë tifozë të smurë. Simboli tifozit Shilter është Gabri. Po pse vetëm mos i mbështesim çunat, të na nderojnë, ne t'i japim forca. Kanë ardhur Tirana ta, e diti? E di. Ta thon. Si po e kalon ditën këtu? Tek ai ekip e kam një mini ekip, po s'po përmendem. Një mini ekip. Një portier. Një mes fushor. Një mbrojtës. Për kalçar. Dy mes fushor edhe një. Po, edhe një sulmues. Çfarë mund bëj ky ekipi? Sa u bën 6 veta? Kalçeto, 55. Kalçeto? Hajde dali në ekip për fare ekipit Gabrit. Si do bëjmë me ekipin tënd? Ekipi Gabrit. Ekipi Gabrit brenda kombëtares me 6 veta. Tani, pas reklamës, ti bëj një performancë. Vini me ekipi Gabrit, shpejt. Portier, kush është ekipi Gabrit? Trajner do marrim tani. Tani trajneri u vendos. Atëre. Kush është kushi Gabrit? Strakosha, portier. Prit, konfirmoj Gabri. Konfirmim. Os, ja, os plak. Jeci, mbrojtës. Surprizë, mbaj. Mbrojtës ka Gjimshitin. Gjimshiti. Jo, jo, s'është ky. Ja, Igo. Nuk është. Mes fushor ka Aslanin. Janë dy. Edhe një tjetër. A ka dy mes fushor? Ha. Ka dhe Kedi Barën. Po, e tha, mirë, po sulmus kë ka? Sulmus në tipin që i shkon Gabrielës. E do çik e do gjat. Dakun dhe mua. E do malok, e do brojën. Dëgjoj çik këshillën Alesia Barri. Dëgjoj. Edhe ka një deklarat këtu pastaj nga të muçit shumë interesante që e ke thënë. Jo, do i thash si person Nesit. Me këto sulmues që kam marr, kush dishën tresha ideale e sulmit? Atë dëgjoj, dëgjoj Alesia Barri një herë pastaj. Do të kënaqesh me këtë frengjishtën time. Eksploroni një botë të re me delikatesën e aromës La Vie Belle Rose Extraordinaire, një parfum i lançuar së fundmi në fillim të vitit 2024, një kombinim i shkëlqyer i notave të freskëta të tre esencave të trëndafilit Lancôme, bashkë me nota të ëmbla të irisit, lule simbole familjes La Vie Belle, si edhe myshku drunor, që e bën fragrancën të qëndrojë gjatë në lëkurë. Shishja e parfumit këtë herë vjen më elegante dhe në zemër të saj theksohen petalet e trëndafilit, kështu që ftojmë çdo vajzë apo grua të bëhet pjesë e këtij udhëtimi të mrekullueshëm, të kësaj arome që ju identifikon me shumë klasë dhe elegancë, kështu që La Vie Belle Rose Extraordinaire gjeni në variante 30, 50 edhe 100 ml në gjitha pikat e dyqaneve Beauty Point në Shqipëri si edhe në Coin, Ethos, Beauty and City, Anais, kështu që mos se humbisni. Po që u frengjishtja. Në fakt, Muçi apo Bajrami? Ta hedhim pak si diskutim. Ka një diskutim në fakt se kush mund të luaj nga këta të dy në formacion, kështu që unë do doja ta diskutoja pak me. Në fakt teze fort është kjo. Muçi me kë? Me Bajrami. Muçi apo Bajrami? Nuk ka. Muçi apo Bajrami? Nuk ka lidhje me Seferin. Me Seferin ose Hasanin. Seferi ose Muçi. Ose Hasani, atë nga krahu. Sepse Muçi ka është lojtar që luan dy pozicione, lutet sulmues. Po luaj mirë sot sa që dikush do sakrifikohet për ta. Bajrami është tjetër. Pyetja është drejtë se të Beşiktaşi ai po luan mbrapa sulmuesit, pra nuk po luan. Sulmuesi dytë, po nuk është vjeç. Aty ku luan në fakt Bajrami. Po, aty ku luan Bajramin e luan me qendrën e djathtë që ne ka studiuar pyetjen se ta kodën. Po ti dali Muçi të shej çka ke Beşiktaşi. Ka sens. Ai aty mund ta vlenë edhe në kontar. Aty po provohet ai tani, se s'ka luajtur, aty po provohet si pozicion i ri ai. Jo po provohet, po Beşiktaş. Jo po dakord, po se te Legia s'ka luajtur aty. Muçi është një lojtar, është një lojtar avangard, sepse është një lojtar që luan disa pozicione në fazën sulm. Çfarë thotë ti? Kështu që ai luan sulm kra. Ai mund të luajë edhe në sulm qendër, por luajë dhe i si themin e sulmuesit dytë. Aty ku është aty po i provon dhe aty po provon Edi, aty provon Santos, ëh, që është një trajner që ka 50 vjet eksperiencë. Por, ai portugez. Po, mbrojtës si do mbrojtë. Do ai ka ai ka marrë që ka qenë në Poloni. 50 vjet kishte dhe Kapikas. Ka qenë trajner i Polonisë. Ai vuri mbrojtës djathtër atë Odisse Rosh. Ama nuk ka. 55 kishte. Edhe gaboi ndonjëherë. Po mi më vuri mbrojtës djathtër. Kush punon? Ma vitet e burr. Kush punon ka në fund? Nuk ka trajner që s'ka punë. Po jo kështu, nuk ka trajner që s'ka gabim. Si afusni kot? Kush është më i miri botë? Po ti vesh, më i gjet gabimet do të gjej gjithmonë. Kush marr sulmuesin ta çosh mbrojtës zjat? Po më më ndoshta ka gabim është ajo. Ka qenë një moment test që kem për boost. Është gabim për boost. Si do luaj Kilin, Jopi? Si do luaj Kilin? Le të parash me Kilin apo jo? Po, me Kilin. Është premte në Parma. Në Parma. Tardini në Parma. Ora 9 të çerek. Unë do shkoja për boshti ekipit që ka qenë Europian me 2 ose 3 ndryshime. Pra... Cila do ishin ndryshime si pas teje? Do guxoje të bëje 2 ose 3 ndryshime. Cila do ishin? I do me emra ti? Po pa tjetër. Brojën do e dhja për para. Pra Bora broja formacion? Muçin nga e Majta. Muçi? Muçin vëndë Seferit, po. Broja vëndë kujtë?
Në vend të Cikallesh. Në vend të Cikallesh. Në vend ku duhesh ti vërë nënç, vaj nënç. Okej, nënç. Okej. Sulmues përpara tani. Kur vë di kë, dikush nuk do luaje, ku ti u kompleton. Sepse skepsi të në vend të kujt. Sa qefi ke të spostosh njerëz të burr. Atë vim informacionin e Diomit. Po ti, strakosh. Mbrojtje. Edhe ku Berendi si Skodran, po mbrojtja është stabilizuar. Jo, mbrojtja është stabilizuar. Mbrojtja stabilizuar. Prapë. Edhe pse, edhe pse për mua mbroj edhe Muçi i shef në formacion. Humbulla duhet marrë minuta. Ata të dy kanë bërë shumë mirë, Gjimshiti me këtë me Smaili kanë bërë shumë mirë. Po Kumbulla duhet marrë minuta dhe duhet të filloj. Ai është i dëmtuar Smaili, ëh. Atë Kumbulla formacion. Ja u bën një ndrim këtu, Muçi atje dhe Broja përpara. Unë do bëja edhe një ndryshim në mesfush, po me ata që kemi atje nuk e zvendçojmë dot. Këdo doje mesfush. T'lutem. Në vend Ramadanit do vjen diku tjetër. Kë? Po skemi ata që ka nuk e zvendçon dot. Me kështu se kemi çelësha me skuqën se shkon mirë. Ka lista jonë një herë që ke barën. Po, ke barën. Ajo që duhet. Ke barën. Aty e ke të. Po mund ta luaj barë, po mund ta luaj barë. A, domethënë ti shef barën më në avantazh se Ramadani këtë formacionin tënd. E tani modeste është më bur një ide jote apo po. E thën nga ty, nga Nesti, ka perse Driqemori, jeni në trajnim, tani edhe personazhi që nëse kemi repart më të fortë. Por mendimin tim gjithmonë është mes fusha që kemi për momentin. Ramadani, Bajrami, Aslani. Që s'do e prekje. Ka një ide të përgjithshme. Unë mendoj që mos ta prekësh mes fushën, ka një ide të përgjithshme. Po kjo gjë do të rritesh interesante. Po jo, më Barja nuk është lojtar që nuk ka dhënë për kompetencën tonë dhe ja din cilësinë. Jo, Barja po që ne kontrollit tonë. Pavarësisht se spanjolli sot ku është. Dua që Aslani të zbresi pak më poshtë. Po. Pra të jetë ai që merr topin e parë, do? Për shihet e mia, për gustin e tij. Normal, normal se pra do të shikoj me ekipin. Nuk është njësoj ta marri topën e parë, ta marri Aslani dhe ta marri Ramadani. Kjo është. Problemi është që se si do e bëjnë të tre bashkë pasaj filtrin dhe fazën mbrojtëse në mënyrë që të rekuperojnë aftësitë e Aslanit, aftësitë mbrojtësit, të cilët ai nuk i ka në të njëjtën po themi ashtu siç ka Ramadani. Më kupton? Pra, se është më strikt, më disiplinuar, më rigoroz etj etj. Pra, kjo është ajo që unë dua, nuk është se dua të nxjerr njëri nga këta. Por Aslanin e dua më në qendër të lojës. Logikisht redi miqësorë janë duhet dalin këta. Më mirë të provojnë këta që erdhën. Po sigurisht që do provojnë. Po çfarë do provojnë ata që erdhën? Ai të po thotë. Ata formacion e kanë ata që ishin. Po të po them çfarë. Çikalleshi ka formacionin se. Kurse un për ata për Muçin dhe për Brojen, un do t'i fusë në Europianin miqësorë. Sigurisht ti fusi mirë miqësorë. Muçin atje bëjnë atje. Prit një herë, ti shikoj mirë si do luajnë. Sigurisht edhe kë shef, nuk e shef fare formacion Rei Manën që kundit. Po mund të bëhet pa parasysh edhe forma që ka këtu për formacion. Bashkë Brojën ai ku luaj. Duket më ai është me Brojën, s'ka si po diskutoj dot. Ja ta dëgjojmë çiksin. Ai ishte ai trajneri që e çoi deri këtu. Po. Ne ata bëj ai tash. Po patjetër ne bëjmë ne flasim për gjëra. Ne sa secili do janë informacione vetëm nush. Ne un kam qejf me të fut vetë jo më nush. Ne do të gjos pa fare. Po ti për mua. Mos fut dot. Po një gjë është vërtet. Tani Redopi, a themi që a pres ne do të kemi një emër tani, bëri pyetje tani. Çfarë pyetje bëri? Me tre sulmuesi thash tani. A vash atë pyetje mos e bëj tash. E ka hall Franca aty me tre apo jo? Që është forca më e madhe sulmuese në Evropë. Ne nuk do luajmë dot me tre sulmues. Ne ku shkojmë në Evropë janë. Në atë grup që jena, ne edhe ai sulmues që do jetë sipër do marrë detyra mbrojtëse. Patjetër. Në letër jemi me nën sulmues. Në fush do shohim disa sulmues kena. Do marrin detyra mbrojtëse manush. Jemi në pozita inferiore, jemi grup shumë fort dhe këtë bëjmë qef tani të bëjmë dasëm me dy miqësorët, sepse pastaj do mblidhemi më mbrapa.